Një sekondë sa të hapet edhe Facebooku live. Tani jemi okay. Atëre të dashur miq, përshëndetje. Duke qenë se jemi në prag të fundjavës dhe me drejtë shumë kush ndër ju kërkon të di përsëri e përsëri nga njëherë gjëra që janë thënë shpesh, por edhe çka ka të re e pashtarësueshme që ta bëjmë të komunikim, ndërkohë që jemi në Facebook dhe në Instagram dhe duhet flasim shumë qartë dhe shumë drejt për drejt mbi një moment që është, si që kam thënë, qysh në kryetëherës, jashtëzakonisht delikat, kur po hapemi dhe po i ekspozohemi natyrshëm, çdo ditë më shumë rrezikut të infektimit. Si që keni parë nga informacionet e Ministrisë Shëndetësisë, sot edhe Ministrisë Shëndetësisë u detyruar të dalë në konferencën e përditshme të autoriteteve që informojnë për situatën e Covidit, pikërisht për të lëshuar një mesazh shkurtër dhe të qartë që numrat po lëvizin. Jemi të vetëdijshëm që numrat lëvizin, sepse rritet ekspozimi, por lëvizja e numrave, nëse do të vazhdoj të jetë kështu, atëherë do të jetë një problem. Do të jetë një problem. Prandaj edhe një herë tjetër duhet ta përsëris që në këtë situatë, në këtë fazë, secili prej nesh, secili prej jush është vendimtar. Sjellja në raport me rregullat është decizive, sepse në kushtet e hapjes nuk është më një çështje ekskluzive e policisë shtetit, e task force-ave, e kontrolleve, e inspektorëve, apo thjesht dhe vetëm e kornizës ligjore. Por është më shumë se sa të gjitha këto bashkë, çështje e vetëdijes dhe kontributit qytetar, e sjelljes qytetare në një situatë kur është patriotizëm të mbrosh shëndetin tënd dhe të të tjerëve. Sepse nëse ti infektohesh, jo vetëm që dëmton shëndetin tënd, por dëmton edhe të tjerët. Prandaj, ky është patriotizmi sot, që të mos kuturisesh dhe të shkesh rregullat me idenë që s'do më kapi punë e madhe, s'është gjë kjo si ishte gjë aty. Dhe duhet ta përsëris sepse vazhdoj të lexoj, vazhdoj të dëgjoj sojën e papërgjeshëm dhe të pavetëdijshëm të atyre që i bien fyllit në po atë vrim që i nga rënë qysh në fyllit. Ky është një grip, i rëndomt, kjo është kotë, këtu s'ka asë gjë, njëri sot këtu shkruan të po, tani, po bëhet kjo për protestat, e tjere, e tjere. Këto bro të shkullaj rrëdhëm shumë, t'i lëmë dhe të fokusohemi tek shkenca, t'i referohemi burimeve zyrtare të informacionit dhe nëse duam konfirmim për to, t'i referohemi burimeve ndërkombëtare të informacionit, autoriteteve që janë me këtë përgjegjësi dhe të mos merremi me llafe, jo që janë hapur të gjithë, jo kudo është hapur, jo të gjithë janë duke bërë jetën normale, vetëm Shqipëria kështu e vetëm Shqipëria ashtu. Ne, faktikisht, nga e hëna, përveç transportit publik,
aktiviteteve sportive dhe kulturore në mjedise të mbyllura dhe argëtuese. Nuk do kemi asgjë tjetër të mbyllur. Pra, hiq transportin publik, për cilin do flasim më pas, pse është një problem shumë I madh në këto kushte dhe pse me të drejtë shumë kush nga ju është I shqetësuar për mungesën e transportit publik, por duhet të jeni vetëdijshëm që nuk e hapim dot transportin publik ende. Pra, hiq transportin publik. Hiq baret dhe restorantet në mjedise të mbyllura. Hiq palestra, qendra sportive, teatro, kinema dhe klube nate apo lokale lodrash për fëmijë të mbyllura, gjithçka tjetër do të jetë hapur. Gjithçka tjetër do të jetë hapur. Që do të thotë që ekspozimi do të jetë shumë I madh, sidomos me baret dhe me restorantet, e kemi shpjeguar shpesh, e kemi munduar ta përshkruaj dhe ta ilustroj edhe me shembuj nga burime ndërkombëtare informacioni, sepse është kaq e rrezikshme që të ulesh në një bar apo restorant duke mos respektuar rregullat dhe të kesh një aktivitet bar apo restorant dhe të mos respektosh protokollin. Unë e kuptoj që protokolli është një shtrëngesë, unë e kuptoj që ruajtja e distancave të sigurisë mes tavolinave është një shtrëngesë patjetër, sepse nuk mund të kesh aq tavolina sa të doje të kisha apo sa ke pasur, por është një domosdoshmëri, është një domosdoshmëri higjiena. Higjiena. Pra, hapemi tërësisht. E dyta, sigurisht që do të mbetemi përsëri besnik të numrave në përcaktimin e zonave të gjelbër apo të kuqe. Dhe komiteti I ekspertëve sheh numrat dhe ndërkohë modeli I përcaktimit një zone të gjelbër apo të kuqe nuk bazohet thjesht tek një numër, por bazohet tek një sër komponentësh. Nuk është as pak çudi që një zonë e gjelbër të mund të rikthehet e kuqe nëse numrat kërcejnë, ashtu si kundër, pa tjetër, një zonë e kuqe është normalit të kthehet në zonë gjelbër nëse ruhet ky ekuilibër. Por ju lutem shumë dhe njëherë tjetër, lërini broçkullat për kotësinë e gjithësaj, për faktin që kjo punë e gjitha dhe ky mundim I madh ishte I tepërt se nuk ndodhi gjë, sepse nuk ndodhi diçka alarmante, pikërisht se ne bëm këtë sakrificë të madhe gjithë bashku dhe pikërisht sepse morëm dhe ruajtëm këto maska. Shikojeni, pak hapemi, sepse këto numra që dalin tani janë numra që janë prodhuar nga ndikimet e 10-12 ditëve të fundit, jo nga ndikimet e 5-6 ditëve të fundit, kur ka pasur një hapje më të madhe, gjë që do të shohim më vonë. Pra pak hapemi dhe fillojnë numrat të rriten. Dhe largëshof pastaj që fillojnë të rriten numrit shtruar dhe pastaj fillojnë të rriten numrit intubuarve dhe të rritet numri I humbjeve të jetës. Kjo është reale. Kjo është reale. Nuk është një lojë, nuk është një farsë, nuk është një shpikje e mendjeve djallëzore, siç thon disa gjithollog që nuk kanë diplomë ose kanë diplomën të blerë. Nga ana tjetër, dëshiroj që ta bëj të qartë se në kushtet e zonës kuqe do të vazhdojmë të kemi disa kufizime. Do vazhdojmë të kemi disa kufizime, pa tjetër. Më pyesin pse mbahen fashët orare, se virusi nuk del në mëngjes dhe shkon në shtëpinë darkë. Po sigurisht që fashët orare kanë rol në dekurajimin e daljeve të tepërta. Dhe quhet të tepërta daljet që nuk janë
të domosdoshme në kushtet kur ti je zonë e kuqe dhe ti duhet mbrohesh. Pra zona e kuqe është një zonë që vazhdojmë në mbrojtje, por me një hapje relative. Ndërkohë që gjithë aktiviteti tjetër është i hapur. Nëse nuk kemi fashën orare, atëherë i bie që njësoj si në një zonë gjelbër dhe një zonë të kuqe, bare dhe restorante të rinë hapur, koha është e bukur, e fresk, një freski e ëmbël nuk është as vapa as ftohtë, dhe pastaj stimulojmë gjëra që nuk mund stimulohen në këtë moment. E thjesht, shumë e thjesht. Fashën orare duhet pikërisht për këtë. Ashtu si kundër kufizimi i daljeve në fundjavë, është dashur dhe duhet pikërisht për këtë në zonat që janë zona të gjelbërta, të kuqe, më fal. Ose për shembull disa thonë që pse hapen biznese kur nuk hapen konsumatorët. Tani jemi në kushtet akoma të rezistencës. Dhe unë mendoj dhe besoj që ne do të duhet jemi në kushtet rezistence dhe do të duhet që të kemi një hapje të kombinuar me qëndrime individuale mbrojtëse dhe me fleksibilitet masash edhe për një periudhë. Nuk është më faza 1. Faza 1 është faza 2. Por faza 2 në të gjithë botën quhet faza 2 dhe në të gjithë botën ka kufizimet e veta. Ka kufizimet e veta. Sot, kryeministri i Malizi kishte thirrur një forum online dhe kemi diskutuar pikërisht edhe për turizmin. Transporti publik dhe turizmi janë dy dilemat më të mëdha dhe janë dhe dy rreziqet më të mëdha potenciale që kemi. Por sigurisht që ne nuk mund ta imagjinojmë që të kemi një sezon veror të mbyllur pa turizëm. Ama, nga ana tjetër, duhet të jemi shumë të qartë që nuk do të jetë një turizëm si të gjitha vitet e tjera. Do duhet të respektojmë disa rregulla të thjeshta dhe do duhet të pranojmë disa kufizime që në kushte normale, si të gjitha kufizimet e kësaj kohe janë absurde, por në këtë kohë janë të domosdoshme. Përndryshe, nuk mundet dot që për hir të 15 ditëve në plazh të mbushim spitalet, edhe të bijem në një grop të errët sapo të kaloj vera. Dhe nuk mundemi që me dorën tonë, me këmbët tona, ne të shkojmë drejt një rimbylljeje totale. Nëse gjëja ndodh, pasi ne kemi bërë uzmetin si duhet, kjo është një çështje tjetër. Por nuk mund ta bëjmë ne me duart tona, me sjelljet tona, me qëndrimet tona absurde nga një herë. Dhe nuk do doja kurrë që ta përzieja këtë, po është e tmerrshme. Nga i pamja e edukatës qytetare, lere pastaj nga i pamja e sfidës ndaj ligjit, ndaj rregullit, po dhe sfidës ndaj shëndetit të tjerëve, ajo që ndodhi me kryetarin e Partisë Demokratike në Durrës dhe përsëri mbrëm në të ashtu quajturin shesh të mbrojtjes identitetit kulturor. Është përtej çdo lloj konceptimi që kjo të ndodhë. Dhe sigurisht që ka një ligj fuqi, sigurisht që janë të gjitha gjërat që janë përcaktuar me ligj që janë njësoj për gjithë që do të funksionojnë edhe për kryetarin e Partisë Demokratike, edhe për çdo tjetër që thyen rregullat dhe ligjet, por këtu nuk është ky problemi. Këtu problemi është çfarë pasojash mund të kemi nga këto grumbullime të papërgjeshme, nga këto sjellje të papërgjeshme, nga këto kuturisje të papërgjeshme. Prandaj mos merrni shembullin e kryetarit të Partisë Demokratike dhe mund të jeni në simpati të plot me qëndrimet e tij, por lidhur me temat, por në asnjë mënyrë me sjellja e tij. E papranueshme. E papranueshme në çdo aspekt, nuk e bën kërkush sot në botë
një person që ka përgjegjësi publike atë. Për sa I përket biznesit në vijim ka vazhdojmë kemi shqetësime, është e vërtet vazhdojmë kemi shqetësime për pagat. Por janë shqetësime të lidhura me aspekte teknike që nuk janë përgjegjësi e autoriteteve dhe institucioneve në çfarë sensi. Sergio Cengeli thot përshëndetje kam aplikuar për pagën e luftës, më është miratuar por për shkak të një gabimi në numrin e llogaris, më është refuzuar nga banka. Sipas uzimeve të tatimeve duhet bëj korrigimin, por sistemi nuk ma pranon. Nuk funksionon çfarë do të bëj në këtë rast. Atëherë, kjo është një nga rastet e komentuara, ka plot të tilla që janë në vazhdim asaj që kam shpjeguar dhe kemi shpjeguar, që një pjesë e vogël por si do qoftë, sa do e vogël, janë njerëz që kanë nevojë për atë pagë. Kanë aplikuar dhe kanë shkruar gabim numrin e llogarisë tyre, gjë që ndodh. Ama procesi I korrigjimit është një proces që kërkon kohën e vet, sepse janë në mes bankat e kështu me radhë. Ashtu si kundër, ka një pjesë që nuk kanë aplikuar fare dhe nuk e di nga e presin pagën e luftës apo bonusin e paketës zgjeruar dhe vetë tatimet I janë drejtuar përsëri me një email që I kërkojnë tatimet që hajden I aplikoni. Pra, jo vetëm që ne nuk kemi tendencën se kam dëgjuar edhe komente edhe fjalë boshe nga ato të këtyre ventilatorve mediatik që me demek ne I hap kemi bizneset për të mos paguar. Ne po vazhdojmë dhe do të vazhdojmë të paguajmë pagat e luftës për gjithë ata që tani janë në punë. Faktikisht e kam përmendur taksistët si shembull, po të gjithë janë në punë. Kategoria e paketës parë, që ende tani që flasim nuk është në punë, është bare dhe restorante. Ato që bare dhe restorante që janë lokale, që janë biznesi vogël, do të hapen. Ditën e hënë, do të vazhdojnë të marrin pagën e dytë dhe pagën e tretë, pavarësisht se janë të hapur. Po kështu të gjithë të tjerët. Pra nuk diskutohet. Edhe 400.000 lekësh, ne akoma kemi proces për të zhvilluar. Por tani më këto janë ndër veprime me njerëz që kanë bërë një gabim, me njerëz që nuk kanë aplikuar si duhet, me njerëz që kanë probleme me një kompani apo me një tjetër. Pra, dhe gjitha këto po I ndjekim për ditë. Që do të thotë, që ta mbyllim? Të gjithë do të marrin atë që u takon. Askush nuk do të mbetet pa e marrë. Kjo është pak për ata që vonohen, jo për shkakun tonë më, por është e sigurt. Të gjithë do ta marrin. Nuk ka rëndësi fare se u hap, nuk ka rëndësi fare se normaliteti në këtë sens kthehet, ne do të qëndrojmë angazhimin ton deri në fund. Dhe nuk janë pak, nuk janë pak, po janë 10 mijëra, janë faktikisht sot që flasim 7.5 miliard lek të reja të paguara, që kanë shkuar në arkën e familjeve. Dhe do të vazhdojmë, sepse paketat kanë ende një pjesë të financës në dispozicion për ta shpëndarë. A do filloj transporti publik me autobus, mikrobuza, furgona, me disë qyteteve në zonat e shile? Miqtë e mi, transporti I unë publik është një problem jo I vogël. Ju e dini shumë mirë se si janë kushtet në për furgona. Ju dini shumë mirë se si janë kushtet në për shumë autobus. Dhe hapja në këto kushte, transporti publik, është fatikisht të vendosësh autobuzat dhe furgona në dispozicion të virusit që të filloj dhe të shëtisi trup në trup e shpi në shpi. Këtë ende nuk jemi gati të bëjmë. Ne popunojmë me një grup ndër institucional, me drejtorin e
drejtorisë transportit rrugor shqiptar, me drejtoren e tatimeve, me drejtoren e AKSHI-t. AKSHI është institucioni që ka të urryer i Albania. I Albania që ka qenë instrumenti vendimtar në garantimin e suksesit që kemi arritur në fazën 1 për një strategji të transportit publik shqiptar. Është një mundësi kjo për të bërë dhe një reform të rëndësishme të gjithë sistemi transportit, duke ju krijuar operatorve mundësi të reja dhe duke i krijuar publikut mundësi të reja. Kështu që durim lidhur me transportin publik sepse ende nuk jemi aty. Është problem i madh në këto kushte që flasim. Zoti kryeministri, jam një zonjë që jetoj në Angli dhe duhet të kthehem në Shqipëri. A mund të kthehem në Shqipëri me leje kalimi së bashku me fëmijën që rrin në Angli? Sigurisht që mund të kthehesh në Shqipëri bashkë me fëmijën. Problemi është që siç e di, linjat ajrore janë të mbyllura. Kemi një korridor ajror, një korridor fluturimesh me Albanian që siç e thon gjithë me drejt sapo hapet portali më një herë e zaurohen rezervimet sepse ka shumë kërkesa, më tepër tani që po vjen dhe vera. Dhe kjo gjë do të vazhdoj edhe pak, sepse Europa ka thënë që do të hapet në Schengenin 15, për të shkuar ndërkohë që disa vende kanë do t'i hapin më shpejt fluturimet, kështu që do të shohim dhe sigurisht që ne duam të qëndrojmë objektivit që brenda majit ne të mund të hapim të gjitha rrugët për shqiptarët. Dhe kur them shqiptarët, kam parasysh shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët kudo ku jetojnë. Për shqiptarët. Edhe në funksion të turizmit. Pra turizmi i këtij viti do të jetë fokusuar tek shqiptarët, do të jetë turizëm i shqiptarëve. Sigurisht me shpresën që shqiptarët nuk do të kujtohen për Suedin vetëm kur bëjnë këtu komente cinike dhe flasin se si Suedia nuk humbyll, po të kujtohen për Suedin dhe do të sillen pak jo shumë si suedez kur në kushtet e hapjes do duhet të zbatojnë ato rregulla që tani më të gjithë i dini përmendësh. Ka pyetje të natyrës institucionet arsimore. Institucionet arsimore, Vjollca, Buzani, e shkruan këtë, është një biznes që mbjeton në vështirësi, në kohë normale, për shkak të formalitetit, kjo periudhë ka funduar së fare, që dhe, Vjollca, ne jemi në kushtet kur do të bëjmë një kujdes shumë. Dhe maturantët do të kthehen në shkolla në datën 18, do më zëshmëri për të pasur një trejafsh në për klasa, por janë shumë shkolla që do vijnë në dispozicion të tyre, dhe klasat do jemi numër shumë të kufizuar, se do kemi shumë hapësira për maturantët, dhe këtu jemi, nuk shkojmë më tutje se sa këtu. Duam të hapim kopshtet e qerdhet në 1 qershor, në ditën e fëmijëve, gjithmonë e kemi thënë dhe unë e përsëris, të gjitha këto duam, lidhen edhe me çfarë do të marrim si rezultate nga numrat. Kështu që fakti është, ja, diku shkruan Beratin futen në të kuqe, është me siguri nga Berati, Ledja, nuk e di, nuk e bëj unë për caktimin kush hyn në të kuqe, kush del në jeshile, por sigurisht që numrat në Berat nuk janë inkurajus për momentin. Megjithatë, nuk mjafton numrat e një dite, dy ditësh, duhet parë pak më shumë dhe ne do të shohim numrat që do të dalin përsëri sot, do të shohim numrat që dalin përsëri nesër dhe pastaj do të vendosim, sepse nuk duam në asnjë mënyrë që të prishim ritmin e krijuar nga hapja graduale dhe të bëjmë kthime mbrapa, por do të bëjmë dhe kthime mbrapa dhe në këto kushte besoj që të gjitha ta kuptojnë që
Vërtet unë jam një individ, vërtet unë jam një individ dhe mund të shkoj me ide që hajtë se si jam unë ky që do ta bëj këtë gjë, por nëse të gjithë do të mendojnë si jam unë ky që do ta bëj këtë gjë, gjëja, pra kthimi mbrapsht do të ndodhë dhe je ti, jam unë si individ që do paguaj pastaj për këtë kthim mbrapsht. Mos përsërit gjitha gjëra gjithmonë thotë po merru me hallet e njerëzve, po unë po merrem eksaktësisht me hallet e njerëzve dhe të gjitha gjërat duhen thënë, edhe të vjetrat dhe trejat, dhe në këtë kohë duhen përsëritur pa pushim të gjitha, sepse ti që e lodhën nga përsëritjet, ti i ke mësuar. Por fatkeqësisht, sa do që janë përsëritur, ka disa që nuk i mësojnë, dhe jo vetëm nuk i mësojnë, po shkruen këtu, o mashtrusa, o gënjeshtar, o legene, i thonë ministrës së shëndetësisë, pse na gënjeni, pse na mashtroni, ju numrat i rrisni vetë, doni ta mbani brenda, se ju erdhi dita, po për çfarë duam ne t'ju mbajmë brenda? Po çfarë duam ne t'ju mbajmë brenda? Si mendoni ju? Mendoni që është një çfarë? Është një kënaqësia, është një lehtësi për punën tona që t'ju mbajmë brenda? Jo. Sqarojta të Facebookut që kur fus kokën aty e fus të Instagrami. Që mos thonë ku po e fut kokën, ndërsa teksa flet. Më tutje, liqeni pse u mbyll për sëri, nëse dal vetëm për vrap rezikoj të infektohem, miku im. Nëse del vetëm për vrap, ti nuk rezikon të infektohesh. Por, nuk je vetëm atje ku del. E para, e dyta, parëmbrëm, parëmbrëm, liqeni, parëku i liqeni, kishte shëtitje në numra shqetsus, jo masive, por shqetsus, në orën 7, Tirana është zonë e kuqe, Tirana ka i fash orare. Tani, u shkarkua shefi komisariatin nga drejtori i përgjithshëm i policisë, dhe të gjithë drejtuesit e policisë, unë përfitoj dhe nga ky rast, t'ju bëj thirrje, shefa komisariatesh, apo edhe punojës policie që janë në teren, nuk duhet bërë asnjë tolerancë. Dhe lërë me pastaj indiferencë dhe mbyllje sysh, sepse është shumë e rëndësishme që qytetarët t'i kenë të gjitha të drejtat dhe t'i kenë të gjitha mundësit në hapsirën që u zhdhën, por aty ku është zonë e kuqe, nuk ka toleranca, se për ndryshe nuk është kjo çështje pikture, çështje gjyrash. Punë e madhe shumë se është e kuqe, apo s'ka problem se është e shile, po i fusim dhe i blu, edhe e bëjmë si të duam. Prandaj unë mbyll, me të drejtë. Prandaj gjithkusht duhet ta di se merë pjesë, ose në mbajtjen e hapësirës për bashkët hapur, duke kontribuar, ose kontribon në të kundërt, nga sjellja e ti. Sjellja është thelbi i kësaj faze. Nuk e them unë këtë, dëgjojeni çfarë thonë në vendet e tjera. Të gjitha nënvizojnë këtë, që në këtë fazë, dy, vedia e qytetarëve dhe kontributi i qytetarëve do të vendosin se çfarë do të ndodhi. Me hapjen apo mbylljen, po mbi të gjitha me fatin e kësaj lufte. Mos na fol më për luftën se pam që ishte lojë. Po çfarë lojë, si ishte lojë? I shikoni disa vende që po kthehen mbrapsht apo mbyllen çfarë po bëjnë lojra? Nuk ka një qeveri sot në planet, as në vendet më të fuqishme të botës, që kanë rezervat më dha, që jeton pa stresin e jashtëzakonshëm të kësaj situate që vjen nga mbyllja. Të gjithë duan të hapen. Unë i pari dua që të hapemi një orë më parë. Por ama, është i përgjegjësi e jashtëzakonshme për të balancuar hapjen graduale me mbrojtjen dhe me rritjen e kapacitetit mbrojtës individual të secilit psikologjikisht. Mos na lëmë mor fryma, hape Durrësin, thot Toni Durrës, ore ti djalë. Ore ti djalë, ore Toni Durrës, po ç'të them unë ty, po rrim brenda, lexoj libra, ushqe mendjen që mos u nxjerr i goja fraza të tilla pa lidhje. Të lutem shumë. Mirë e ke menaxhuar drejtanisë dhe kryeministë, thotë Lulzim Beraj, por me kufirin, me greqin,
Qa do bënet, jep një zgjidhje se unë dam për së gjalli me fëmijët. Miku im, edhe njerë, brënda muajt maj, dhënë zoti që shifrat në japin të drejtë. Dhe dhënë populli që shifrat mos kërcej jashtë të arsyshmes, ne do t'i hapim më në fund kufit për shqiptarët që duan të udhtojnë lirisht drejt Shqipërisë. Ndërkohë, që më vjen shumë mirë që është realizuar zotimi që kam marrë para jush, që e para nuk do të gjobiten ata cilët kishin 90 ditëshin në Greqi, dhe nuk janë gjobitur, mund të kënë një rast komplet sporadik, por masivisht nuk janë gjobitur, ishte fjale e dhënë dhe mbajtur nga miku im, kryeministri i Greqisë, dakord? Dhe dyta, si që thash që folëm me të, tani më, autobuzët e punojësve sezonal në Greqi kanë filluar të shkojnë. Pra, puna e tyre nuk është goditur dhe të ardhurat e tyre nuk janë prekur nga kjo pjesë e kohës kur ata punojnë në Greqi. Çfarë do bëhet me dasmat të? Kemi punojnë 27.500 vetot në industrinë e dasman. Qimi Themistokliu. Tani qim. Tani, qëfar të bëjmë me dasman? Nëse ke një propozim alternativ në e thuaj. Unë ditë them që asë një aktivitet në mjediset mbyllura me më shumë se sa njerëzit e familjes në familje, nuk lejohet. Është nuk udhëzohet, por këshillohet e kundërta, që të ketas vizita nga familja në familje dhe dreka e darka me 15 veta në për shpite tjerve. Jo më të kërcasin dasma. Për çfarë do martohen njerëzit në për dasma masive në këtë fazë? Për të shkuar për të kaluar muajin e mjaltit me ventilator, me respirator, bashkë, kra për kra, përse? Qa pyti që këto? Familia Nakaj, zoti kryeministër, pse s'më ne hapin zyrat e aleat, ju lutem nga bërë aplikim dhe krejt dhe përpresin të hapin zyrat i dashur aplikimet për pasaport. Bëhen tani më pashkuar në zyra, nuk keni të shkoni në zyra, por bëhen online. Me e Albania. I Albania, online, kush do të aplikoj për pasaport. Dhe, mbas aplikimit, të vjen përgjigja po online ty në email që të thuhet në filan datë. Do paraqitesh në filan orë për të bërë atë procesin fizik dhe do marrësh pasaportin. Pra nuk ka më zyra që do hapen për të shkuar populli edhe për të futur në për zyra, po ka një proces shumë më të thjeshtë që shkurton drastikisht kohën e pritjes, shkurton drastikisht dhe energjit e tepërta. Ashtu si kundër, ju kam thënë dje, ka ndodhur një përmbysje historike në fushën e luftës kundër korrupsionit dhe ndarjes nga shkuara me hipotekat. Sot, nuk ka nevoj më të shkosh një hipotekë dhe edhe po të kesh nevoj se të ka marrë malli, nuk do shkosh do të më një hipotekë për të kërkuar dokumentin e pronësisë në përradha, e për të gjetur sekserin, e për të paguar, e për të pritur, e për të marrë pastaj një dokument që e ka dhe një tjetër dhe bëhe një dy pronarë që nuk njifin njëri tjetërin e kështu me radhë, por do tjeti proces pak minuta në kompjuter apo në smartphone. Kompjuter kam Facebookun, smartphone kam Instagramin, të Instagramit janë më smart, sepse e gjitha do të bëhet online. Pak minuta do të vi, e pa imagjinueshmja, dokumenti pronësis do të vi në telefon, do të vi në kompjuter, me vulë elektronike, dhe s'ke nevoj më fare, as të shofësh njeri në hipotekë, dhe as të adish se ku bie hipoteka si institucion, ndërkohë që mund të bësh dhe pagesën e shërbimit
në kompjuter direkt nga banka, nëse s'ke llogari bankare, shkon e bën pagesën në bankën përkatëse dhe aty pastaj mbasi bën pagesën merr edhe të hapet dokumenti në telefon dhe në kompjuter. Përshëndetje zotë kryeministër, Ilir Preka, jemi taksist që në rregulla quhem taksi 6+1, domethënë quhesh furgon. Kur nuk kemi drejt daljen punë, se në kap në një transporti publik që nuk kanë drejt daljen punë. Përse mos daljen dhe nësë taksit 4+1 në punë edhe ne me 2 persona, si ata gjithmonë miku im. Nuk janë njësoj, 6+1 dhe 4+1 janë dy gjërat ndryshme, plus 4+1 që ka kufizime dhe veta, dhe të themi tani ne që të hapi furgonat me 2 veta, ndërkohë që taksit, edhe për një person, apo për dy persona, ankohen me të drejt, i bie që të bëjmë ne rolin budallajit, dhe ti të marrësh furgonin dhe pastaj të bësh ti rolin e të mençurit, jo sepse je djali keq, po sepse i nxitur nga nevoja për të nxjerrë të ardhurat dhe nga ajo shqiptaria e përbashkët, që mëse s'do na gjej gjë ose kjo s'është na gjë, dhe të na mbushën furgonat me njerëz e pastaj të rrim të luftojmë me furgonat e furgonat me ne. Kjo nuk do të ndodhë, ne shumë shpejt, brënda muajt maj, do të kemi gati një strategji të re për transportin dhe do të prezentojmë dhe aty pasaj do të themi qëfar do të bëhet për këtë, për këtë, për këtë, si do të bëhet për këtë, për këtë, për këtë. Zoti Rama, thot Bledar Burgjia, si do të bëhet me plazhet si vjet, pasi vitet e kaluara kemi përjetuar situata të cikletshme, ku nuk lejonin termusin dhe mëse të kishte ushqimin e fëmijës një vjeç, kërkonin të porosizit drekën në restorant, pasi të kalonin lurit në qezlon, etj, etj, etj. Plazhet këtë vit do të jenë shumë më tepër publike se sa private. Do të bjemi shumë strikt në këtë, dhe kjo e keqe që nga zënë gjithve do vi me të mirën që do ketë shumë më tepër hapësirë për shqiptarët që të bëjnë plazh, pa ju dalë për para një njëri me një hunë dorë që i thotë kjo është toke të zanën, kjo është rëna ime, se këtu në këtë rënë, sërgjushi, mbilë të qepë dhe domate, pastaj erdi komunizmi e bëri shkretirë, etjere, etjere, dhe ti do mjapësh legët, por duke zgjedhur hapsirë në plajin publik. Pa tjetër që do të kemi hapsira private aty ku janë hotelet, pa tjetër që aty ku ka plazhe shumë populluara, do duhet të gjejmë edhe një zgjidhje relativisht të balancuar, por gjithmonë do të favorizojmë plazhet publike dhe bërjen e plazhit si dikur. Pa saltanete të mëdha, pa ato shezlonet që nuk lënë më të shohësh asë rërë edhe që duhet kalosh si në fjetë perit midis trupave ngjitur e ngjitur, dhe me djelë, me rërë, me detë, me qadër, me... Më tutje, dikush thotë, pse nuk e publikoni listën e personave që kanë përfituar pagën dhe sa para. Lista e personave që kanë përfituar pagën është në drejtorinë e tatimeve, por nëse ne do të publikojmë listën e personave që kanë përfituar pagën, do duhej të prodhonim një listë që të pambarimt njerëzish. Të pambarimt njerëzish, gjë që nuk e shikoi sensin as se ku do ta publikonim dhe as se kush pasaj do të ishte interesuar ta lexonte. Por është e qartë që lista e personave është në drejtorinë e tatimeve, është në regjistrat e financave të shtetit, një për një, është në banka, është kudo dhe është krejtësisht e kontrollueshme. Mjafton që personi interesuar të kërkojë hesap edhe i jepet hesapi, por ajo që unë dua të them është që ku shkruani për këtë shqetësim, për pagën e luftës, më është miratuar së më ka ardhur, ose pse se marim, ose tjerë, tjerë, mos flisim përgjësi. Se humë një kotë rastit, se nuk javim do të përgjigje. Flisim konkretisht. Unë jam Filan Fistegu, kam këtë qështje, me këtë biznes, dhe
kam këtë nipt, nuk kam marrë pagën, në mënyrë që të bëjmë verifikime konkrete, se me emrat e G.Elda, G.Elda, si mund të verifikojmë ne, kur G.Elda shkruan dhe thot, statusi online pas aplikimit për banesave do tip dës 4 në durë të vazhdo një loj, qëfar do bëtë me ndërtimin, në më dhëmë flet një gjë përgjithshme që qa përgjithsht i apë. Si që dhëmë thënë kjo, status i vazhdo një loj, qëfar do bëtë me ndërtimin. Nëse ke një gjë konkrete, thuaj, unë G.Elda, kam këtë qështje me banesën time dhe shof këtë problem dhe mund t'japim, të mund t'japim përgjigje. Më tutje ka një shqetësim që më garu disa herë për mësusit dhe stafet mbështetëse të shkollave kopshteve qere dhe private, që janë në drejtë në tyre të kenë dhe ata shqetësime dhe tyre. Ne jemi duke parë me duke bërë gjitha verifikimet me Ministrinë e Arsimit, sepse faktikisht arsimi i vërtet, shkollave vërtet kanë qenë mbyllur, apo arsimi ka vazhduar dhe normalisht puna e mësuesve ka vazhduar online dhe mësuesit janë paguar gjithë në sektorin publik kjo pa diskutim, pa asnjë cent më pak, ndryshe nga çfarë doli nga varreza digjitale në Facebook, nga ku dalin çdo ditë kërmat e imagjinatës më të shfrenuar të botës për teme, dhe e njëta gjë duhet të jetë edhe për sektorin privat. Por nuk është e njëta gjë, atëherë sepse ka ndodhur dhe ka raste plot shqetësimesh dhe ne po bëjmë të gjitha verifikimet dhe do të kemi shumë shpejt një përgjigje direkte për mësuesit dhe edukatorët në shkolla kopshte qerdhe private. Rudina Tobli thot, do hapim kufitarën e Bashkimit Evropian. Kufitarën e Bashkimit Evropian e hapë Bashkimit Evropian, nuk i hapim ne. Sot nuk shkon dot në Bashkimin Evropian, që ta dish, nuk hyn dot. Askush. Dhe Bashkimi Evropian ka thënë që deri në datën 15 qershor zona Schengen do të jetë e mbyllur. Kjo është ajo që ka thënë deri tani. Por këto të thënat janë të thëna që ndryshojnë në mënyrë të vazhdueshme, herë për mirë, më shumë për keq, si rezultat i situatës. Këto janë pyetjet, ka pyetje plot, literet duke bën deklarata në rrjetet sociale, por media, por në Shqipëri i ke bërë inekzistente, o toksike, etj. Etj. Po ti pse rri këtu? Kush ka futur me zorë këtu ty të më dëgjosh mua? Ti këtu ke hyrë vetë, mund të dalësh shqetësisht vetë, unë bëj punën time këtu, lider jo lider, bëj atë që mundem dhe mundohem ta bëj sa më mirë në mënyrë që t'ju gjendem sa më shumë dhe të bëjmë punë sa më të mirë për vendin. Pastaj, a dalë në rrjetet sociale, apo dalë në rrjetet televizive, kjo i dashur nuk është puna jote, kjo është puna ime. Më falë për këtë qartësi që mund të të krijoj edhe ty një lloj shqetësimi toksik, me që përdor fjalën toksik. Anila thot nga shtuna, nga ana e shtunë në punë, në 17:30, si t'ja bëj për pazare, tani këto pyetje janë bërë, janë stërbërë, dhe zgjidhjet janë dhënë, janë rritur. Sepse jemi tani praktikisht përtej mundësisë fizike të njeriu për të jetuar pa ngrënë. Njeriu mund të shkojë deri në një dethon, deri në 20 ditë, jo më shumë. Tani kanë kaluar shumë më tepër se 20 ditë, ti je shyqyr Zotit, akoma e aftë të shkosh në punë, të bësh punën, edhe të bësh dhe pyetje, do të thotë që e ke gjetur mënyrën për të bërë pazarin dhe do vazhdosh ta bësh pazarin siç e ke bërë deri tani dhe siç e bëjmë të gjithë deri kur të kalojmë në zonë të gjelbër. Unë uroj dhe shpresoj një orën parë, mbase në fund të javës tjetër, por mbase edhe jo dot në Tiranë apo në Durrës apo në ato që sot janë zonat kuqe. Sidoqoftë, të kuqe apo të gjelbra, vendosën nga Komiteti Ekspertëve dhe pastaj unë me këto mrokullat e mia këtu ndihmoj për të shpërndarë sa më shpejt dhe sa më shumë informacioni në momentin e duhur që i bie në këtë rast do të presim deri të dielën sepse duhet të shikojmë numrat edhe të sot edhe të nesërmit.
për të nxjerrë konkluzionet e duhura. Dakord, edhe një herë pyetje për shkolla private, e thash për shkolla private, për kopshtet private, për çelë private, po bëjmë verifikimet e duhura, do të kemi një përgjigje shumë shpejt. Pasi normalisht për çelët të lutem, do të kemi një përgjigje shumë shpejt. Kopshtet e çelëve duam t'i hapim në qershor ditën e fëmijëve, ndërkohë që qëmë e bëse këshu e në popull dele, dele e vetë në fakt, se popullit i mërë të keqen. Ty që duket vetja ujkë, s'ke mënd asë sa një dele, se dhe delja nuk e nga tronë bari me talashin, si që nga tronë zotrote, këtu që i thua popullit dele, se nuk i duroj do të ata që i të flasin për popullit dhe thonë dele, se janë pjesa më e padenj e këti popullit. Ndërkohë po flisja për qerdet, ktheu shkon qerdhet i që të dalësh nga situata nga tresës barit në Tallashin. Dhe po thosha që qerdhet do të hapen në datën 1 dhe kopshtet. Kjo është të paktën ajo që kemi në plan, gjithmonë numrat mos e harroni, por si do të përsëris edhe pse mund të ketë ardhur dhe kuptoj që ju ka ardhur majtundës edhe kjo edhe të tjera mbase edhe vetë fytyra ime kur e shikoni këtu që ju përsërisni një gjëra, por nuk kam rrugë tjetër. Ndërkohë që për stafin mësues edukator në kopshte shkolla Çerdhe, po bëjmë gjitha verifikimet e thash dhe e rithash, po siç e thash edhe këtë ka shpesh pyetje për këtë. Alfred Çani, fjalët mbrapsh. Ka pyetje për këtë, sepse normalisht shkollat kanë vazhduar, por si kanë qenë mbyllura godinat, por kanë vazhduar online, mësuesit janë paguar që të gjithë në sektorin publik, na rezulton që nuk ka ndodhur njëra gjë në të gjithë sektorin privat dhe prandaj po bëjmë verifikime dhe do t'i gjendemi mësuesve patjetër dhe gjendemi edukatorëve patjetër në edhe në shkolla dhe në çerdhet kopshtet private. Baret do të jenë hapur në fundjavë pas të hënës. Ke bari në fundjavë pas të hënës, e ke mendjen të marshat keqen, po të shikojmë një herë këtë fundjavë, të shikojmë një herë çka do ndodhi nga hëna deri në të premten, dhe pastaj këtu jemi prapë dhe do bëjmë llogaritë, do marrim vendimet e duhura. Seriozisht do më thënë ka fjallën ky Erisa, e erë që nga kjo, me një budalen që japin votën, vitin tjetër do të luten të unë për vete, unë për vete votoj fiksimin zemër. Kjo nuk është çështje votash, kjo është çështje jetë dhe shëndeti, që të jemi të qartë. Doti, zdoti. Duan, zduan, ata që njësoj si ti, nuk duan të kuptojnë, se syti kanë, po nuk duan të shikojnë, veshët i kanë, po nuk duan të dëgjojnë, dhe kështu mendja pushim dhe gjua në lëvizje. Kjo nuk është çështje votash. Unë jam njeriu i fundit në botë që do doja të isha në këtë pozicion, ku jam sot dhe të thosha shumë gjëra të cilat sigurisht nuk janë muzikë për veshët e njeriu, por janë siklet. Por ja që vetëm kështu ne mund t'ja dalim dhe vetëm kështu ja kemi dalë deri tani. Kush thot që si ka mundësi u që nga njërim ka marrë dhe emrin Edi, a pa thot, se sa e do këtë popull i thua ti që popullin. Sa e dua, o nuk e dua këtë popull, ti nuk e haberi me gjithse më ke kopjuar dy herë emrin tim. Pa të drejtë, se shë emrë jotë. Lëri ata që e kanë Edi, ta mbajnë, se ka edhe mes edave si në çdo pyll, por ti jo. Mirë miqtë e mi, kalojnë shumë shpejt mesazhet tonë në këtë krah, prandaj më shumë jam referuar me komente e pyetjeve që kemi marrë drejt për drejt me shkrim. Pra, do presim të dielën për ngjyrat e zonave, ndërkohë që nga e hëna e përsëris, përveç transportit publik dhe aktiviteteve kulturore, sportive dhe arktuse të çdo lloji në mjediset të mbyllura, gjithçka është e hapur. Gjithçka.
Asnjë aktivitet tjetër nuk është mbyllur. Në gjithë territorin ku janë zonat gjerbra, qarkullimi është i lirë. Me makinë, në këmbë ose me kal i lirë. Ndërsa në zonat e kuqe rregullat ndryshojnë dhe do të mbeten kështu në varësi të numrave. Ashtu si kundër ndonjë zonë gjelbër, nëse numrat do të na japin përmes komitetit të ekspertëve opinionin që duhet kalojnë të kuqe, do kalojnë të kuqe. Shumë faleminderit gjithëve dhe durim, durim, durim. Është fjala më e përsëritur nga unë, është malli më i rrallë në tregun e botës psikologjike shqiptare, po falë durimit që e kemi gjetur deri këtu, ja kemi arritur deri këtu. Dhe me durim do t'ja dalim deri në fund. Dhe kur t'ja dalim pastaj, le të bëhet më e mira, le të bëhet më e mirë, mos u mërzit, dhe pun kanë a i kësha me shishar, nëjse s'ka rëndësi, le të bëhet më e mira dhe do të shkojmë për para. Rezistencë deri në kalimin uroj me sukses të sezonit turistik dhe pastaj nga shtatori deri në dhjetor, nëse nuk do të kemi një val tjetër, nëse nuk do të paguajmë kostën e ndonjë shturje mos o zot gjatë saj periudhe të verës, do të mbledhim gjitha forcat, do të marrim vrullin e nevojshëm ekonomik dhe financiar, dhe po ju them që në fund vitit ne do të kemi rezultat ekonomik dhe financiar si pas parashikimit më mirë se sa në fund vitit kaluar, dhe vitin e arshëm do të bëjmë një histori të madhe suksesi. Kini besim në këtë, por duhet të rezistojmë tani dhe duhet ta garantojmë që kjo mortje nuk na kthehet si një bumerang i sjelljeve tona të gabuara. Faleminderit, edhe tani vazhdojmë secili punën e vet. Unë në shërbimin tuaj, ju një pjesë në punën tuaj, pjesa tjetër me komentet dhe me çfarë përkatëse.